Në loj Rashica me numër 26 për herë të parë ai e realizoi ëndrrën që kishte si fëmijë. Milot Rashica debutoi për kombëtarën A të Shqipërisë në përballjen miqësore kundër Luksemburgut. Ish futbollisti i vushtrisë tregoi talentin që ka, që në debutim duke i hedhë zjarr aksioneve të kuqezinëve. Pak minuta pas inkuadrimit në fush, Shqipëria shtoi avantazhin në 2 gola e pakaluar 24 orë nga debutimi në fanellën kuqeze. Rashica tregoi për minuta e fundit se ende po ndjehej emocionuar. Jam shumë i lumtur që ma në fund më realizu dëshira shumë e madhe që debutoj me kombëtarën A. Dje kisha emocione jashtëzakonisht të mdhaja, pasi u futa në fush edhe desha t'i falenderoj gjitha ta tifoz që ishin prezent atje, si dhe gjitha ta që më kanë uru për debutimin. Rashica po shkëlqen edhe në Eredivisie të Holandës, ku ka shënuar 7 gola dhe ka dhënë 4 asiste për ekipin e Vitesës. E paraqitja mirë në Holandë i ka siguruar ftesën nga treneri Gianni De Biasi për këtë ndeshje miqësore, por ai shpreson se do të vi ftesa edhe për Francë 2016. Presoj që ta mbyll sezonin në mënyrën më të mirë të mundshme me Vitesën, pra t'i arrijmë ato synimet tona që i kemi për kupat e Evropës, edhe pastaj nëse do vjen prap ftesa prej kombëtarës, unë do t'jem i gatshëm t'a jap maksimumin tim për atë ndeshje. Milot Rashica vitin e kaluar kaloi nga Kosova e Vushtrisë në Vitesë, por pas paraqitjeve të mira me ekipin holandez, për shërbimet e tij po intereson ekipet e mëdha evropiane, në mesin e tyre Napoli i Italisë dhe Tottenhami i Anglisë, ekipe këto që po luftojnë për titull kampion.